Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Mjaft hargjuat para me detergent të shtrejnët. Kjo metod me limon do të bëjt drit sobën të uaj. Në këtë metod do të pastroni sobën dhe do të bëhet për sëri stjere nga dy qani, e pastër dhe me shkëllqim. Bëni një përzirje të dy përbërzve me një procedur të shpet dhe shumë të thjesht. Soba është një nga pajisit më të përdorura në guzhin dhe është normale që diçka të derdet, të derdet qumësht ose kafe, ose të spërkatet edhe gjatë gatimit. Në fakt, pas të gjdo gatimi, shporejti ndotet, pra ndajë shumë e rëndëstishme që të pastroni regullisht për të parendaluar njollat kokëforta. Ndo njëherë është mjaftueshme vetëm të fshini me një leck, por ndo njëherë kërkon pak më shumë përpjekje. Nëse e keni shpesh këtë problem, provoni trukun genial të cilin do t'a gjeni në këtë video dhe pastrimi do të bëhet shumë më i let dhe i thjesht dhe në të njëtën një ko shumë efektiv. Përbërsit e nevojshëm janë një dorë sot buke dhe një limon. Procedura Vendosni pak sot buke në një pjatë ose tepsi të vogël, pastaj priteni në mes, thithni një gjus më limonit të mirë në sot buke, por në mënyrë që të absorbohet mirë nga anë e coptuar. Pastaj fshie një pjatë në pjesën e mbetur, Prekeni mirë atë me atë anë. Bëni këtë me një herë ndërsa plaka e gatimit është ende e ngrohtë. Me anën e prerë të limonit, kaloni të gjitha njollat mbi të cilat ka mbetur papastërtia pastërtia dhe fshiheni pak. Ndërsa pjata është ende e nxehtë, do të vëreni se lëngu i limonit i përzier me sodën e bukës thahet dhe avullon shumë shpejt. Kështu që her pasere shtryzni lëngu në limonit, kjo naturisht varet nga nevoja, përsa është ngurë të suar njolla. Ju të të dëgjoni fiskëllimin e shkumës e cila në fakt është procesi i pastrimit të indyrus dhe papastrëtive të tjera. Pasti ta keni njomur mirë sobën, lëreni që të qëndroj për 20 minuta. Shtrydheni gjusëmë në dytë të limonit nëse është të nevojshme. Pas të ketë kaluar koha, meni një lecë të lagur dhe fshieni zonën e trajtuar. Do të vini një re se pjata shkëlqenë si e re. Përveç kësa, ju mund të alustroni me një lecë të thatë pambuku për të marrë një shkëlqim. Nëse doni që pjanura e sobës të shkëlqejë, atëherë duhet të provoni këtë përzdjerje. Me kalimin e viteve, paizet elektroshtopiake kanë ndryshuar shumë dhe janë bërë gjithmonë e më të sofistikuara. Nëse deri para 10-15 vite shkishit në shtopi, soba të më dha me vatra gazi dhe korendi, që shpesher i njani një rete me rimange, pas të imblitnin shumë thërime ushqimi apo shenja vaj, sot të vëndin e tyre e ka në zënë sobat me pjanur prej gjami dhe qeramike, Por si përfaqa e tyre e shesht dhe e lëmuar, shpesh her i trëmban visat si do mos në rastet se tregohen të, të pavë mëndshme dhe dirdin nga bimish qumshtin, gjelën ose kur skuqin perime me shumë vaj. Gabojeni nëse se mendoni që një pajistje e shtrejnë kërkon me pa tjetër detergjend e larës të shtrejnë. është shpikërish në guzhin, po aty ku keni edhe sobën. Përbërsi që do t'ju duhen janë, uthull molle ose uthull e bardë rushi, sodë buke dhe krip. Në një rënen, shtoni dy lukë gjellës sodë buke, një lukë qaj krip dhe uthull molle ose uthull rushi, deri sa të formohet një past. Më pas, shtoni një got uj të vakët, merni një sfungjer të but dhe një me larësin, me këtë përzirit të sa po kryuar dhe fërkoni si përfaqen ku ka njolla. Në qoftë të se, njolla është e vështirë, Hith një si për plurin e sodës të bukës dhe vazhdoni pastrimin me sfungjer. Në fund, pastroni pianurën me një leck të lagur dhe në fund me një leck të that. Soba juaj do të shkëlqej dhe mbi të gjitha nuk do të gërvishtet. Si të pastroni furën me uthull dhe sodë buke. Soba është një pri pajisteve elektroshtopiake më të përdorura në guzhin. Falë saj mund të gatuaj mushimet të pjekura nga më të larmishme dhe më të shëndechmet. Por nëse nuk tregojmë kujdes në pastrimin e saj, soba ka tendencen të akumuloj shumë indyrna dhe papastërti të cila në gjiten dhe nuk din të shqiten më. Shumë anvisa shqiptare ka në zgjedje të parë solucionet e forta, zbardhuese dhe dezinfektuese. Këto produkte ndoshta nuk mund të largojnë të gjitha njollat e pastërtive, por gjithashtu të oksinat e lëshuara pushtojnë, hapstira të voglet të sobës dhe e gjejnë në rrugën drejt hyrjes në mushkri. Amvisat, me sa duket harrojnë se përbërstit më të mirë dhe më të shëndecëm të pastrimit janë pikërisht në guzhinë, bëjt fjalë për sobën e bukës dhe uthullën solucion ideal për pastrimin e sobës. Të dyja këtë substanca nuk përmbajnë kimikate të dëmshme për shëndetin e njëriut. Ato ka naftësti pastruese të shkëllqyëra dhe me to nuk shpenzon shumë ko në pastrim. Në këtë artikul, do të gjeni më shumë mënyra ideale të pastrimit të sobës, për që do t'ju duhen janë, sot buke, uj, doreza, na papastrimi, spatul guzhine, shishes për uthull e bard, mole apo rushi. Udozdime, hapi parë është që të zbrazni sobën të rstisht, si nga zgara ashtu edhe nga gjdo pajistje tjetër në brendësine saj. Ne ju këshilojmë që të merni një tas të vogël, dhe të përzdjeni gjus më filgja qaj me sot buke me disa luk gjelle uj. Përzdjeni së bashku dheri sa të merni një tastë të vogël dhe të formojt një pastë një mirëfilt. Shpërndaj një pastë në sti përfaqen e brëndshme të sobës duke mos prekur elementet specifik të nzehtësis. Më pasë Për lyërjen e sobës mund të përdorni edhe doreza plastike. Gjatë aplikimit të pastës do të vëreni se soda e bukës do të marrë një njërë kafe. Lërëni të qëndroj për të paktën 8 dheri në 10 orë. Gjatë kësaj kohë mund të pastroni zgarën e bronçme të sobës. Më pas merë një një leckë të lagur dhe përpichuni të hiqni sa më shumë nga pasta e përtharë, për apstira më të ngurta dhe më të thella, ju mund të përdorni një spatull guzhine plastike. Më pas, merë një një shishe dhe mbushen një atë, me uthull molle, mirë po shtiguroni që shishe të jetë sprucuese. Spërkat një të gjithsobën me uthull dhe do të vëreni, Se nga ndërveprimi me sodën e bukës, do të formohet një shkumë e bardë, përdor një një leck të lagur dhe fërkoj një sërish sobën nga brënda, diri sa më mbetje e sodës të bukës të jetë shdukur. Nëse keni nevoj për më shumë uthull, mund të ambush një shishen sërish, diri sa soba të shkëlqen nga pasë tërtia. Mirë po, nuk duhet të prisni që këto metoda të japin efekte në tyre që në herën e parë, pas të ju vej duhet të stigurojni që të pastroni vazhdimisht, so bëntuaj pas të ajo akumulon shumë beturina. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë i gjithashtu të bëni like në video tona, Nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato, falimin derit që e patë vidion ton. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit.